asnjë këngëtar nga jugu kur është rrit. Qysh janë ata tipat mes vete, ë? Hajde Kristilame, na thuaj. Kontrasti ma i madh këtu. Dita, nata. Dita, nata. Misioni i bolit. Je tu e bo t'njëjtin gabim, o Krisi. Janë tu të përdor njerëz. Njerëz të përdori Rogeti, tash Krusida. Mision perfekt. Zdi sa të thom, bro. Zdi sa të thom. Që 43, jo, 44 ditë e ke kriju emrin këtu, po vinë banorë të ri po të përdorin me ngrit veten më nalt. Që 44 ditë e ke kriju emrin tanë këtu, po vinë banorë të ri, pe ngritin veten më nalt nëpërmjet teje. Edhe ti çka po bën? Pja u lejon të gjithëve. Të gjithëve pja u lejon. Se në ditën e parë ka ardhë, "I like your type." Mu ma ka bo. Type jem me type-in ton, kontrast shumë i madh është. Shumë i madh është. Kush e din si me bë cappuccino këtu? Po pritet të kafja. Ka Bët cappuccino pa kafe. Erdh Rogerti të përdori, erdh Krusida të përdori, tu të përdor, ajo se në proces është. Mirë thot. Janë tu të shkatërru, bro. Janë tu të shkatërru, a banorët e ri janë tu të shkatërru. Shkatërru se ka shku me fol me Selini, Selini jep këshill atij. Dje ja bone mirit, s'është mo loj, a? Nuk është mo loj, the mirit, a? Pse a s'ke mo loj kur të shajti me familjen? Atëre, po rikthehemi në studio. Sa po ka ardhur Mateo? Bona bi bolit. Boli, zemrat e shqiptarëve, mirë se erdhi. Ku jemi me Merë e qësi. Mateo Rrafshin. Po lodhe shko. Ta të kamerës. Po cappuccino është edhe që kjo. I parëndësishëm domethënë për televizion. Ha? Bolo, çfarë mendon për Mateon ti që është babi jot? Unë jo. Por nuk e mendohet se babi im, po ku mendon, po babi nuk je, po ti për kapim di se çfarë ka bërë. I bëj këshill sa vi mami dhe si do mami, faleminderit. Më tha, më pëlqen tipi yt. Çfarë mendimi ke? Pastaj shkoj te një tip tjetër. Më tha, më pëlqen tipi yt. Në ditën e parë. Më tha, më pëlqen tipi yt. Ke parasysh që janë shoqëri? Pastaj shkoj te një tip tjetër. Më tha, më pëlqen tipi yt. Më tha, më tha, më pëlqen tipi yt. Pastaj shkoj te një tjetër. Më tha, më pëlqen tipi yt. Në ditën e parë. Më tha, më pëlqen tipi yt. Pastaj shkoj te një tjetër. Më tha, më tha, më pëlqen tipi yt. Pranoja Në Kristi se si e për këtë ditën spot, o Kristi. Kristi, e parë. tregoj shqiptarëve kush je, Më identitetin e tha, vërtetë. më pëlqen tipi yt. Mani sa po e merr Në veten. ditën e parë. Nuk ma tha një herë, nuk ma tha dy herë, po tre herë. Jo, 10 herë ta thash. 10 herë. Më tha, më pëlqen tipi yt. Më thon kush mu. Pastaj shkoj te një tjetër. Më tha,